Prodhuesim e fuqishëm i motosharrave në botë Stihl, prej 10 vitesh i pranishëm edhe në Pogradec. Sjell për ju këtë sezon oferta dhe ulje çmimesh të padëgjuara më parë për motosharrat. Nga data 1 qershor, motosharra MS170 nga 300.000 lekë bëhet 190.000 lekë. Motosharra MS110 nga 320.000 lekë bëhet 200.000 lekë. Motosharra MS230 nga 570.000 bëhet 340.000 lekë. Motosharra MS250 nga 600.000 bëhet 350.000 lekë. Nxitoni të përfitoni nga ofertat. Sasia është e limituar. Na gjeni tek rruga e spitalit ose mund të kontaktoni në numrin e telefonit 069 22 87 791.